Shikues nderuar, përshëndetje. Takohemi edhe këtë javë në kuadër të emisionit Open. Të ftuar kemi zotin Daimi Seni, një mbledhës i gurave dhe traditave popullore. Një njeri që ju fut pa frikë flakës së luftës, por në paqe, si thot ai, dëshiron të mbetet në hije. Zoti Daimi, mirëmbrëma dhe mirë se na erdhët në studio. Mirëmbrëma, mirë se u gjetëm. Ndonëse e thash që dëshironi të rini në nëhije, me gjitha të, unë lusë regjin që të kaloj me fotografin e parë për të komentuar, dhe do ka të bëj me një realitet që ndodhë së fundëmi në Macedoni, duke marë emrin Macedonia e Veriut. Qëfar ju personifikon kjo fotografi? Kjo fotografi nuk ka ndonjë ndryshim nga ajo fotografi që jemi mësuar neve ta shohim 50, 60, 70 vite më parë, që nga 45-ta. Por sa herë që e shohim këtë fotografi, përposa emrit që dikur ishte Republika Socialiste e Maqedonisë, më vonë Republika Popullore e Maqedonisë, Republika e Maqedonisë, që nga 45-ta kjo stemë në prapas vijën e saj ka pasën diellin, që e kemi neve simbol tonin të vjetër kombëtar që nga besimet pagane që është zoti i gjithësisë për shqiptarët. Kemi në mes majën e sharit ose malin sharë, që përsëri është një krenari e jonë. Dhe të gjitha ato elemente të Afionit, prej ku e merr edhe emrin Maqedonia, toka Afionit që ka kultivuar që nga shekujt e hershëm, pra në çdo element të kësaj sisteme të Republikës së Maqedonisë, ndër dekada shqiptarët e kanë gjetën vetveten, po për fatkeqësisht këtë sistemë nuk kanë mund ta gëzojnë dhe ta jetësojnë, për arsye se prapa kësaj sisteme ka qëndruar një politikë e asaj Rusie cariste, më vonë Rusie staliniste dhe fatkeqësisht edhe në ditët e sotit ajo politikë shterpe e sovjetikave neve në stolde dheri të konfliktet e ndryshme, që të mos mundemi të gjithë qytetarët e Maqedonisë të ndihme njësoj këtë stem si në shtetë toni. Po kjo veriore, ndryshon të qka për shqiptarët? Politikë bërë si të kishim të heshtur, të kësa ndryshoj qështje emrit, por në popull, si kur ndjehet ajo e fuëria, definitivisht, pikërish, kjo ndryshim që ka të bëj jo me përmbatjen që shumë mirë na e shpjeguat për të gjithë këtë gjeneratët e reja që pak din për historinë e Maqedonisë, kjo e Veriut, sikur i hapi portat e na integrimit të Maqedonisë në NATO dhe Bashkimin Evropian. Dekada me radhë, pa politik, shqiptarët ka fshatën e Bukës kanë siguruar në shtetet e perëndimit, qoftë Zvicra, Gjermania, edhe jashtë për te oqeaneve, pra kemi pasën Amerikën, ku edhe familjarisht kemi filluar të lidhemi me ato vise. Eurointegrimet dhe kyçja e Maqedonisë në NATO është një kërkesë e kahmoshme e shqiptarëve. Dhe fjala e Veriut gjithmonë ka sill ftofje, por kyçja në NATO, besojmë që dal nga dal do të fillojë të ngrohtë. Pra këtë dil do fillot të ngro edhe këtë vend që edhe shqiptari, por edhe të tjera që jetojnë në Maqedoni, ta kuptojnë se integrimet në NATO nuk janë vetëm procese ditore, janë nevoj e ka hershme e qytetarit shqiptar, por edhe e viseve të rajonit. Lus Regjin, të kalojnë me fotografinë e dytë, kam bërë një përzgjedhje, të kryeministri shqiptar e kemi zotin Edi Rama. Një kryeministër që sa herë flitet nuk personifikon vetëm shqiptarët e shtetit të Shqipërisë, por identifikohen të gjithë shqiptarët e trojeve shqiptare. Pse? Unë nuk do ta kisha thënë ashtu. Edi Rama është një merr pak si befasi kjo. Është një kryeministër i llastuar, nga e mori atë frymë e dinaj personalisht, por edhe diplomatët e tjerë kanë kuptuar se ky njeri nuk çan shumë hallin
me atë formalitetin apo atë celofanin e pështjeles, që asikur ne që e përdorim gjeneratat më të vjetra, asikur të mos vim me kostume dhe kollare, na duket sikur jemi turpruar për kamerave dhe ekraneve televizive. Ose nuk e respektuar institucionin. Kemi qenë tepër formalist dhe jemi marrë vetëm me formalitete ose me gjëra të rekomanduara dhe kur njerë nuk kemi pasën guximin të marrim vetë një vendim dhe të jetim gjërat për para. Edi, që në konferencët që ishte atje, kur shkojmë ato atletet e vetë, patika që themi neve dhe një pjesë e jona, ore, ka lidhe me mende kë një risibë në këtë punë. Pra, ki ka vetë besimin, ka vetë guximin, ka ekipin, edhe nga gjeneratat e vjetra të cilat nga aspekti historik ja përcjellin gjënat, por qeveria e këtij përbohet më tepër me frymën e re, frymën progresive, të cilat tamam janë në hap me proceset që i ka Shqipëria si shtet, por edhe Ballkani si rajon. Edin nuk mund të themi neve se e kemi kryeministër tonin, por është kryeministër i shtetit shqiptar, dhe ajo shqiptar është ombrellë e kredve. Fatkeqësia jonë që të mos mundemi ta njohim për kryeministër të shqiptarëve me plot kuptimin e fjalës, kjo lindi në vitin 1912, kur Ismail Kemali shpalli pavarësinë. Në 13-ën ndodhen ato që ndodhen në konferencën e ambasadorëve edhe më vonë ajo e Parisit, që ne të mbetemi të ndarë dhe të mos e shijojmë, të mos na jepet rasti gjithë së bashku këtë troje, të ndishim, të përjetonim dhe të funksiononim brenda një sistemi, brenda institucioneve të përbashkëta tonat, brenda një leku, një valute dhe një kushtetute, ku, si kura i veriut, i jugut, i lindjes dhe i perendimit të asaj Shqipërie, do të frimonin Shqip, do të riteshin Shqip, do të këndonin Shqip, për edhe në funta, edhe do të vdisnin Shqip. Sotë, me Edin, që ki kur ishte në Maqedoni, promovoj librin e ti Kurbani, sa që me nduvë neve se neve në bëri Kurban, në sakrifikoj. Por pa e hudhën fëmin në luma për në detin, nuk mund të adim se sa mund të notoje. Sot, shtetet tona, duke përfshirë edhe Malin e Zi, pra Shqipëria, Kosova, Mali i Zi dhe Maqedonia, jemi këthyrë në kohën e katër vilajeteve të dikushme, nësë atërë nuk kemi pas mendjen dhe mundësine që nga 4 vilajetet të bëjmë një, tani kemi 4 republikat, 4 kushtetutat, 4 qeveritë dhe politikat e përbashkëta, vullneti, dëshira, interesimi, por edhe perspektiva, ka mundësi që këto 4 vilajete përsëri të jenë në një ombrellë, në një shtëpi të përbashkët për realizimin e qëllimeve dhe intereseve të atyre qytetarëve që i përfshin edhe që i kanë në për republikat e tyre. Kur thoni një interes që përbashkët, mendoni për çështjet ekonomike, arsimore, kulturore? Interesi njerëzor i përfshin të gjitha këto segmente, qoftë ekonomia, qoftë arsimi, kultura dhe kështu me radhë, nga se edhe nëse ka kultura të ndryshme, pra përkatësi etnike të popujve të ndryshëm, përsëri në të kaluarën, neve kemi pasën kohëra, kur kemi ditër të bashkëtojmë, por edhe kohëra, kur kemi ditër të drejtojmë titën e pushën dhe njëri qitrit. Por, fatkesisht, ato që e njofin historin e din, se popujt në Balkan nuk kanë pasën rast të luftojnë me zvete, a politikat e diriguara në Balkan, gjithmoni kanë detyruar këtë popull, ose këto popujt të kthejnë pushën dhe të bënë sakrifica e interesave dhe politikave të mëdhaja, të huaja, ose të brendshme. Zotit e do të ndajme edhe pak tek kjo fotografi, tek Edi Rama që këtu nuk duket edhe jo aq konvencional, por Edi Rama me hapjen e portave për kosovarët që të prezentohen ose të përfaqësojnë dikasteret rëndësishme, si që është Ministria e Punëve të Jashtme, si që është Ministria e Arsimit, ka fituar një dosë të lartë simpatisë. Por të këshqiptarë të Maqedonisë, si kurse kriot për shtypje se nuk është dhaqë për shien. Afër detit, afër mbretit. Ato të cilët e gëzuan detin, mund të njofin edhe për mbret, edhe pësër socialist. Shqiptarët e Maqedonisë, kemi në historinë e kaluar,
çdo gjë që kemi bërë në fund primatin ja kemi lënë një shqiptari të Shqipërisë që ai të vijë të pritë shiritin. Për çështje respekti. Për arsye se ai është lindur në Shqipëri dhe kur na vjen ai na duket sikur na erdhi Shqipëria në këtë vend. Edi nuk arriti të bëje një festival të përbashkët që të lidhe Podgoricën, Tiranën, Preshevën, Prishtinën dhe Shkupin, po pse jo edhe Janinën. Edi nuk e bëri edhe një turnir në futboll që të munden rinia të takohen dhe të kënaqen, po le të jetë ai turnir me karakter ndërkombëtar, por përsëri është mbar shqiptar. Pra, sikur kiti kishte marrë këto iniciativa në ato dikasterit në qeverinë e tij, ashtu që edhe në rrafshin ekonomik me projektet e përbashkëta, edhe në rrafshin kulturor, arsimor, që ne nuk arritëm të futim asabetaren, që ishte e përfolur te për shumë, pra, nëse nuk rritemi me një gjumë dhe me një sofër, ne nuk mundemi të përjetojmë Edin ose cilin do tjetër si të tonin, pse se të kalon mangut nga nuk të këpërfshire në ato projektet, ku edhe ti duhesh të ndish vetin shqiptar, dhe do të them edhe këto, pa ne kemi kërkuar shumë gjëra, shumë projekte të realizojmë bashkarishtë, që nga 2000 dita me festivalin Albafest, që kishim qëllimin të ketë një karakter mbarkombëtar ajo, por të mbetet në patronatin e Ministrisë së Kulturës dhe organizimet, veprimet e mëtuqeshme të mos të bëhen në rrafshin privat të grupeve dhe intereseve grupore, po të bëhen domethënë në stoazët të sistemit në mënyrë institucionale, duke bashkëpunuar dhe duke lidhur kontratat e veprimit, funksionimit të përbashkët, ministritë dhe dikasteret, secili në rrafshin e vetë të harmonizojnë, të hartojnë në projekte të përbashkëta ku qytetari shqiptar pa marrë parasysh cilës republikë do të ishte, do ta ndinte, ajo do të frymonte shqip, do ta ndinte projektin si projekt të vetin dhe këto gjëra do të na vetëdistonin neve që fare hiq të mos i shohim kufit ekzistojnë apo nuk ekzistojnë ato kufi administrativ, se kufiri nuk është të murë, kufiri është njeriu dhe politika e njeriu, mendja e njeriu, njeriu hapë kufi, njeriu mbyll kufi, njeriu hap diapazone dhe njeriu mbyll diapazone, varësisht se si është i edukuar dhe i ushqyer në jetën e tij. Lus regji, të kalojmë me fotografinë e radhës. Është një fotografi që ka të bëj me figurën legjendare të Adem Jasharit dhe atë shprehjen famoze, bac u kry. Shqiptarët e kanë të pak të nungë shumë, mendoj, strumbullar të vetë vetës qështjet patriotike për të identifikuar. Por kur duhet bërë puna, si kurse qaloj. Çdo respekt, Bacë Ukri, çdo respekt komandantit legendar, Adem Jashari, familjes Jashari, kam pasën fatin të jem njëri nga ato që ta takoj personalisht në vitin 91, si në Shkup, ashtu edhe në Tiranë. Kosova, Shqiptaria, ka lindur shumë baca, por të sakrifikosh një familje të tërë për një qëllim. Ideal. Bac nuk u kry, se betimi i Bacit, i Zahir Pajazitit, i Ilirit, i Luanit, i shumë e shumë të tjerëve, Harunit, e kështu me radhë. Betimi in ka qënë për Zotë e atë dhe, për një Shqipëri të bashkuar, pa kufi. Që Europa të ne ktheje borxhin që e bëri për nder të politikës franceze dhe sovjetike, ruse, që tani e shofin edhe ato, se kjo politik franceze dhe ruse ku e shpije këtë vend të këtë rajon. Dhe Baci ka menduar edhe pse sakrifikon familjen e ti, të tjere që do të vinë, do të jetojnë në një shtëpi, në një ombrio. Fatkeqësisht, edhe dalja nga lufta, neve në bëri të ndihemi shumë agallar të fortë, të shtrembojmë kapelën, dhe
tash do të him në NATO, do vi Amerika, do të në i kry punët tona, ne jemi agallarë, ato si kur i kemi izmeqarë, ne duhet vetëm të rrim, të tregojmë prallë e palavrë. Do të jemi shumë larkë sa i bacu kry? Jemi shumë larkë? A të më marë Macedoninë. Për post, një gjysëm instituti për trashëgimi kulturor dhe shpirtnore të shqiptarëve. Qëfar instituti dhe qëfar institucionës tjera kriju më njëve si shqiptarë? Edhe në ato institucione ku bëjmë pjesë neve, krijojmë projekte me mendjet e shëndosh dhe kemi krijuar një dikaster për përpilimin dhe hartimin e projekteve, apo vazhdojmë si kur të tjera që kanë vazhduar dhe tani me terke. Ky është të terke dhe, po kjo pus të dore jo në kështu. Për shumë gjërë në ka pru në këtë deregje që edhe i keqi të në sondoj, të në sakton gjoja sa ato të drejta tona, për arsye se ne nuk arritëm të mobilizohemi, nuk ditëm të ekipohemi, për arsye se këto gjëra bëhen që nga akademia, kurse e plani nacional të shtetit, dhe ato detyrime që dalin, ato plane që dalin nga akademia shtetnore, për fatë të keqë këtu e shofim nësi është e punë, të qirat i kanë institucionet, i fusin në sistem edhe bën. Tek ne, bas u kri, po ti bas, se me ti nuk ishim atë dit, të lanë vetë me fëmite dhe të qirat. Në vend që të fajsojmë vetën, që nuk ishim atë dit, të sakrifikohemi bashkarishtë, të paktën që limin tantë, të realizojmë mender në kryimin e sistemi të vlerave, në krimin e institucioneve, në shtrirën vertikale të implementimit të aset që quat shtet, dhe në rafshin horizontal në ngritjen e institucioneve të shëndosha, që të munden fëmijët të tanë me të vërtet të rritën në frimën për të cilën ki u sakrifikua me familje. Më thanë, kemi shumë punë për të bërë, shumë lukë për të ecur. Do ndalemi në këtë temë, por unë do të lusë regjisorën të utën për të kaluar në fotografinë e radhës. Akoma jemi tek UÇK-ja, një fotografi që ka shumë emocione. Ma thatë edhe para emisioni gjatë përzgjedhjes. Respekt, respekt. Këtu jemi në Jazhincë, jam me fëmijët e komandant Zogut, Rahim Samiut. Këtu jëmë me veshmëtëndjerin Flamurin, i cili një muj, pas kësaj fotografie ndroj jetë, nga se kishtë atë smundjen e vetë, për dëshirën e jetës, idealin e prindit të vetë, që të tre fëmijët vazhdojnë, tash në flasë për rezartën dhe tjerët, vazhdojnë të jetojnë. Kanë arsien pse të jenë krenar, pse të mburen, e ma edhe ne kemi një arsie jashtë zakonisht të madhe pse t'i nderojmë këto fëmi dhe shumë të tjerë si këta. Flamuri, Rezarta, jenë fëmijët e komandant Zogut, bashkë me motrën, një njeri që e deshi historia. Një njeri, jo vetëm që u bë pjesë e historisë, por u bë edhe pjesë e krenarista asaj që ishte ushtria qëllimtare e Kosovës. Një njeri që ishte në mesin e grupit të para që vu në kamban në rëzuarjen e gurit të kufirit në Koshare, prej ku epopeja UÇK-së, prej asaj dite, ku njërin nga ato njerës, që është pjesë e kësa historie të lavdishme të kombit, është edhe komandant Zogu, vazhdoj erdi në Macedoni, kreju misionin e ti, tamam, ashtu si kur që i ka hije një veprimtari, një luftëtari disiplinuar, pa ndruar një fjalë goje me asnjë njeri, edhe pse dilte nga lufta, lufta të krijon traumat e tij, megjithatë, i kulturuar, i qetë, edukoi fëmijë, por, jo vetëm në atë frimën moderne dhe bashkëkohore, u mbolli atë dashurinë që të vazhdojnë rrugën nga i vend ku ne, për fat të keq, dorëzuam armët para se të arrinim qëllimin, dorëzuam armët para se të bënim bashkimin, për tash, nuk do të përzimi në politikët e fuqive të mëdha, për dëshira edhe e Zogut,
edhe e këti dhe të gjithë heronjve dhe dëshmorve do të ishte. Në mos tjetër, kjo shtet, kjo politik, kjo qeveri, që duke tash se qenë ka shumë pro-qytetare, të mos shkel në bidjakun e këtyre njërzive, të pakten dhe të regulon statusin e të rënurve, se ne s'kemi dëshmor. Dëshmor dhe të quhet njeriu që do të akreditohet njeriu i cili do të shpallet me anë të ligjit. Pra, kemi nevoj si buka që edhe për këtë fëmijë, edhe për këtë fëmijë, po edhe për të rënurit që mburemi, kemi edhe hero, kemi edhe dëshmor që mund të gëzojnë atë status me vepra që kanë kryer. Pra, duhet të sigurohet ligji, duhet të zgjidhet statusi i dëshmorit, duhet të zgjidhet statusi për këta që të këta fëmijë të gëzojnë ato beneficione, të gëzojnë atë sakrificë të prindit dhe shumë prindërve të tjere që i kemi në radhë tona, në familje tona, në shoqërinë tona, që të mos mbeten anësh si jetim, dhe të mos ndijen këto jetim, për këto të ndijen krenaria e asaj që neve sot thiremi, se pas kim realizuar këtë, dhe pas kim matë, pas kim deputet. Sikur të mos ishin këto, neve sot nuk do të kishin. Zotit Ahim, edhe sa kohë do të identifikohen gjeneratet e reja me UÇK-n? E bëj këtë pyetje sepse edhe 2 vite do të shënohet 20 vjetori i 2001-shit. Dy dekadat plota. Mos futjen në sistem e vlerave të ushtrisë shërimtare kombëtare, të cilët vlera sollën deri te këto ndryshime radikale në Maqedoni, deri edhe te kyçja në NATO. Këto filluan këto ndryshime, filluan me ndryshimin e kushtetutës, që shumë politikanë thoshin kushtetuta nuk mundet të ndryshohet asnjëherë. Duhen kaq vote, duhen këto dhe nuk ka vullnet të mira. Lufta e ndryshoi atë, na uli në rrafsh të barabartë me të tjerët me përfaqësimin e ndërkombëtarëve, ku shqiptarët e Maqedonisë nuk llogariten më pjesë e dorës së dytë, po janë pjesë e politikë bërjes, nëse din të bëjnë politikë bërjes dhe nëse nuk duan të shiten për pare të mbeten në inferior, momentin mundësi në rastin ua e kanë. A e kanë guximin, a se kanë guximin, është problemi tyre personal. A din të ekipon dhe të strukturohen në ato vijet të cilat e qojnë këtë popull për para, apo do të shiten dhe do të mbeten si kur diri tani një pjesë me Vëmëron, me Nikolën dhe një pjesë me Zaevin apo me të tjirat, dhe asë njëherë nuk me nduon se ato duhet të vinë të ne. Se ne ishim ato që ndryshuam kushtetutën, dhe kush në detyroj të bëjmë luftën, ne këshim para ndër për luftën. Nuk ishte para një javë rasti fatkeqësia e ju shprej ngushëllim atyre familjeve që humbën të afërmit e tyre. Ishte një tragjedi e madhe për një profesore universitare të del me një deklaratë të tillë në momentin kur akoma nuk ishte bërë varrimi i viktimave që ndodhi. Dhe ishte morbide. Kur po jam morbide, po ajo profesoreshte pasqyrë akademisë së Maqedonisë. Ajo profesoreshte është pasqyrë politikës së Maqedonisë. Ajo profesoreshte është pasqyrë e të gjithë studentëve të helmuar, të cilët edhe si i krijojnë rastet sikur që i kishim autobuzët tek kështu me radhë. Dhe problemi, ne si shqiptarë jemi shumë demokratë, ne respektojmë dokët dhe zakonet, ne respektojmë familjen dhe kemi atë dozën e respektit në familje që kur themi jo edhe jo. Pra, janë ato që ngacmojnë. Pse? Pse ushqen edhe më tepër, ma të frimën shoveniste të politikave të tira dhe vuajtjen që thash më herët, dhe me thënë se këto edhe më të që nuk mund të pranojnë ndarjen nga bashkimi sovjetik, për arsye se Beogradi, Sofia dhe Kremlini apo Moskva kanë qenë burimet ku këto i kanë nëgëzuar beneficionet për studjime dhe kështu me radhë, krijuan institucionet, krijuan shumë gjëra dhe tash në të ndryshime mendojnë se kanë frikse për i humbin të gjitha. Jo, më nuk humbin asgjë, vetëm a duan të dalin në rafshin e njerëzimit që në vend të zankave, inateve, të shtrinë dorën dhe ato të kërkojnë falje.
bashkë me politikën sërbe, se ato kanë bërë genocidin, ato kanë bërë egzodin, ato kanë bërë historie, ato gjë. Por neve si shqiptarë, hikim edhe nga UÇK-ja, se qenë kanë një gjë që s'ne e pranon faktorin ndërkombëtar, por nëse nuk mburesh ti me këto që sakrifikuan jetën për këtë liri tandën dhe krijimin e institucioneve dhe pjesëmarrjes në të gjitha shtyllat e shtetit, që nga ajo që është legjislativë dhe ekzekutive. Pra, nëse nuk janë mirënjohës për këto të rënë, kuj duhet të jetë mirënjohës këj popull? Kuj duhet të jenë mirënjohës këto student të Universitetit Nën Tereza ose Universitetit Shtetënor të Tetovës? Për nuk duhet të jenë mirënjohës këtyre djemëve dhe këtyre burave që sakrifikojnë jetën për kësaj uniforme, për kjo uniform duhet të jetë krenaria këtij kombi dhe jo turpi. Dhe jo rastësisht ja ku kemi edhe kapelën. Është koka e krenarisë të shqiptarisë sot. Kjo i ka hije sot çdo shqiptari. Të tjerat kanë vendet e veta. Kalojmë në fotografinë e radhës. Jo rastësisht kam zgjedhur qendrën e Shkupit, por një foto që na sjell një realitet krejt ndryshe nga kjo që tani i shohim. Në sheshin e kryeqendrës tani kemi luftarin në kal, ashtu ose Aleksandrin e Madh. Dhe një realitet që mund të themi pak ose fare nuk ka elementet shqiptare. Burmali Xhamia. Kurse këtu e kemi Burmali Xhamin. Ose Xhamia e Mehmet Bejut, e ndërtuar në vitin 1495. Dhe kjo Xhami nuk ka qenë larkë, nuk ka ekzistuar jo larkë para se më pak se një shekull. Në vitin 1925, gazeta Vreme, e asaj kohë shkruan. Këtë gjë. Për histori një shekull janë shumë pak. Normal. Për këtë xhami, ato shkruan se këtë xhami e shkatruan fanatikët ortodoks. Të kishte mundësi të mbetet, nëse i pengon të minarja, thotë, mund që më të arzim minaren, po të lëmë të gjamine, shkaku i shtyllave që i kishte unikate në botën në atë kohë. Ne si shqiptar, në këtë gjami, kemi një histori tjetër, për pos anës fetare. Kjo gjami është nga anë tjetër e qytetit. Rinie e sotit, kur dalin në ndej thonë, hajde dalim në të Shkupin e aty në Macedonë. Kjo këtë i ka bitë pazari që në ka Shkupi i Shqiptarve dhe ajo matanure që në ka Shkupi i Macedonëve, i Kuajve, Luanave dhe hajvanve të tjera. Me gjithat, diri sa nuk ishin këtë Luaj e këtë Kuaj të politikës të Kuajve, Burmali Xhamia tregon se ne, Shqiptarët, me këtë besim që kemi, me këtë kultur që kemi, pas kemi qenë të shtrirë edhe në ata anë, dhe atje kemi jetuar dhe kemi, është lagja më njerë mbrapa këtu në fotografi, ku kanë qenë shtëpit tona, ose të familjeve shqiptare. Por, shkaku infrastrukturës, posta, kuruza, e kështu me ratë. Xhamia nuk ka qenë vetëm faltore, por dhe një institucion. Ka është dhe dalin të, pse institutin, e përmenda me jetë institutin për trashëgimi kulturës dhe shpirtënore, ato edhe si bile duhet të kenë temat e veçanta, për që t'i fusin edhe në materialet shkollore. Në xhamin Burmali janë bërë hartimi, përfilimi, kontaktet e burrave të lidhes të Prizrenit, në të cilën xhami. A është falë, nuk është falë, nuk është problema jo, se cilë ka për vetë atë, por e kanë shfrytzuar se në atë kohë, nuk kemi pasë neve palatë kongresesh e shtëpi kulturash e kështu me radhë dhe xhamitë, kishat, teqet e kështu me radhë i kemi shfrytzuar si objekte pak më të mëdha për një grumbullim, për një grumbullim të qytetarve ku kanë, po këtu e kanë fjalën. Abdil Frashëri, bashkë me të tjerët, në Burmali Xhamin i bën planet për pilimet, e organizimit të lidhjes së Prizrenit në vitin 1878. Në këtë Shkup, që themi tani se është ajo pjesa e Maqedonëve. Në atë pjesën e Maqedonëve, ato burra shqiptarë që e dishin se është e tyre,
se Nerezi nuk është Nerezi nuk është e lartë, Nerezi është e gjallë dhe sot, ato shumë mirë din ku i kanë parcelat e qershive të mbjellura në këtë vend. Por ne se duam ta vdesim. Shumë mirë din historianët se po Kishkup dikur ishte kryeqyteti i viletit të Kosovës. Por ne kemi mësuar, sot atëherë ja dhan Shkupin, diku tjetër, tani bëjnë plan Mitrovicën, që kemi tokë sa dush, dhe për të dhënë është shumë lehtë të thuash ti, po për ta rujt, për ta kthyer atë që e ke humbur, po është shumë më sa më e vështirë. Pra, hajt mos i japim Kosës dhe lere që kanë gabuar, lene që i kanë humbur, por tash edhe e pranojnë me gojën e tyre se kjo pjesë që janë ka e dikujt tjetër e slavë dhe kështu me radhë. Jo. Kryeqyteti shpirtënor i çdo shqiptari është e Shkupi. Po ja, ta marrë dhe një rast tjetër. Kemi kongresin e manastirit, ndoshta nuk largohem nga tema. Edi Rama, çdo vit e ka për obligim të vije, të shofe se Shqipëria nuk ka investu asgjë në një objekt, në të cilin objekt kanë dalë gërmat ose shkronjat e ati kombi, ati shteti, asaj kulture, ati etnikumi që përfaqëson e zotri. Kur mundet një Abdulhamit, një sultan Abdulhamit, për nder të hoqë të asinit. Gjemija është themeluar, dhe më thënë është ngritur? Jo. Kongresi i manastirit është sponsoruar me 350.000 dolar ose 100 monedha floriri nga sultanamiti, nga buxheti i vet i tij, jo nga arka shtetërore, që ka sponsoruar organizimin dhe mbajtjen e kongresit të manastirit me gjithë ato delegat që kanë pushuar, që kanë qëndruar një javë të tërë në manastir, vetëm për nder të hoqë shtasinit që thotë ja kom borç, ja kom endi për djetësi, obligim moral para ti njeriu që e kom pas këshiltar jashtëzakonisht të mirë si në aspektin shkencorë, gjusorë e kështu me radhë. Dhe për këto gërmë atët më ka pas folën hoqë tasimi dhe ki kongres basi jetëson, i gjallënon dhe realizon dëshire në hoqë tasimit, duat të paktën një kafe të apin nga unë. A kërkesën për këtë gjë ja ka bërë personalisht me Mitat Frashëri në përmes lidhjeve të vlezërve e delegatëve, deputetëve të tjerë që kishte Shqipëria apo që kishin Shqiparët në parlament. Në pak zoti dhe im, heqim dorë në shumë lehtë nga trashëgimia ynë kulturore dhe kjo ka kosto për ne Shqiptarët. Ja, realitetin e kemi këtu. Më pak se një shekull ne kemi pasur një realitet krejt ndryshe nga kryeqendra e Maqedonisë. Sa do të na kushtoj kjo? Neve na kushton se neve në shumë raste politikën e bëjmë për hatër të tjerëve dhe jo ashtu si kur që na takon dhe të nderojmë njerëzit apo kulturat e ndryshme, po edhe superfuqitë, se cilit për meritën që ka. Në këtë Shkup ka qenë tërmeti, në këtë tërmet të Shkupit 63-ën u takuan për herë të parë forcat ushtarake të Amerikës dhe të Rusisë, dhe ne nuk mund të themi se kanë qenë vetëm njëra apo vetëm tjetra. Pra, të gjithë ato që ndihmuan në këtë Shkup, duhet të jemi mirënjohës dhe falënderues, pa marrë parasysh se kush. Megjithatë, në këtë Maqedoni, ne në kohën e Perandorisë Osmane, kemi pas edhe medrese, kemi pas edhe institucionet të tjera. Kemi pas edhe libra të shkruajtur në gjuhën arabe me shkronjë me gërma shqipe, me kuptim shqip. Gjë që kur erdhën shkronja tona janë 1 milion herë më të mirë se ato, por kur nuk e ke, përsëri duhet t'ja dim përndër. Jemi ne shqiptarët që kemi marrë pjesë në ndërtimin dhe krijimin e shumë perandorive, qoftë ajo romake, bizante ose osmane, dhe po ato perandori që kemi krijuar dikur, nuk i kemi shqiptarët e lashtë, po ato perandori që i kemi krijuar dikur, tani kthehemi dhe shajmë vetë vetën, për arsye se duhemi të bëmi miq me njërën ose me tjetërën palë dhe mos e idhnojmë këtë për interesat ditore. Jo mërë jo, jemi të lashtë, kemi qenë pjesë e ndërtimit të atyre kulturëve të atyre perandorive, por me coptimin që ne e kanë bërë, e themi publikisht, Europa, dhe po e Europa, deri sa nuk në qetson, deri sa nuk zgjidhet çështja e kufive, e të tokave shqiptare, kjo
fuqi baroti në balkon, në balkon, ose nga njështë një lirik, nuk ka qëtësi, nuk ka qëtësi. Kalojmë në fotografinë e radhës, ka të bëjmë e një sofër. Jo një sofër sa për të ngrënë, por kultura e sofrës në një farë forme ishte një kuvend planifikimi për atë se çka duhe i bërë, si duhe i funksionuar, ose le themi institucioni bazë prej ku menaxhohej familja. Falë me shëndet punës të profesorit ton, artistit me renome ndërkombëtare, zotit Adem Kastrati, personalisht më ka dhënë artën në gjimnazin Zef Lëshmarku, shqiptarët jo vetëm të Maqedonisë, por edhe të tjerë ndjen krenarqe në mesin ton, në kohën kur ne kemi jetuar, kemi pas një artist, një piktor, si zoti Ademi, i cili kishte një stil të veçantë. Dhe stili veçantët i ti, përpos asaj që është artistike, ngërthen në vete dhe që është kombëtare. Në këtë piktur të ti, shohim qeverinë, shohim shtetin, nana, baba, fëmijët, pa marë parasysh këmbës zbathur, ose disa që duhet të jenë të gjinisë femërore, kryeshtruar atje. Këtu, thotë, fëmija me shumë babë, hecën pa kapuqë. Kur fëmijët e tonë kanë babën e tyre, kanë shtetin e tyre, kanë edhe kapelën ku e fusin kokën dhe e dinë që nuk do t'i ndodhë një fatkeqësi. Sofra, sinonim i unitetit, sinonim i bashkimit, sinonim i të ryezës, ku duhet të sillen vendimet të ndara bashkarishtë, por mbi të gjitha në atë fjalën popullore buk, krip dhe zemër. Kjo tash më ktheu në më kujtoj vargjet që i kishte postuar ca ditë një djalë, një burr i Dervenit në Uhiu, dhe po të më lejosh. Është në bashkon basimi kështu. Nga nostalgjia ose nga një krahasimore, ai kishte bërë sa vargje dhe unë do t'i them në dialektin ashtu si kur aje ka shkru në dialektin në mënyrën e të folurit të Dervenit. Me një vakt, bereqet e muabet, një vakt kishte shpaja, shami ishte i knaqët e në fukaraja. E në pun shteti, për në tokën e punoshin, e në me një një qetrin, shami më i reqoshin. Salot e mahalës, ku mbrojshin, hajshin buk, ose buk hajshin. Ka qajtën e fundit, me që një qetrin e ndajshin. Do njëherë, kovdathët do dilshin për jashta, ku kam shes të lushin të mash në me kasht. E në e shkroj, e në vetë më qeshet, raket me arne, në shkolli kishin veshet. Në pek të verës do njëherë më basime në qajzme, që s'kishin tjera, themrat dilshin për jasht me lëkurat krajsme. Njërë një jafë, hamam gjiku lafshin, një argon të vogël, di vlazën e dashin. Groshe zime në vorp, e në me buk shpaje, pinë sabë e dishin, se dajgja do vanje. Hungjët o kolat trajsës, ma i madhë dhe aneste, ma sandim bas buke e në gjigimi krajste. E në qotë misafir për një natë do vanjshin, para dim dhejët natës, kur njështë të ngrenfshin. Sa bilmet i madhë, unë blithë të nga vend, bajrakin me modhë, kur bonfshim sinet. Një javë zgjatë e darsma, me oda kur i bonfshim, me zastave fiqe si atëherë, kraushit kur dëshkojshim. Aj që kishte e rapë në katon të ishte zëngim, kjerët qokshin lë ledeli, të ndrojnë për zhejtim. Në kuparasi do gjishim me vohe ose vëresaj, gjatin e në gjizën, vete bonfshim shpaj. Sot, sa të vëgjë ishim, kur në malë hajvan të i raushim,
Basi u të rofte, mas andën shpaj vënshim, pa zgonë në kënkon. Sa qifi math ishte, kur në gjishin bata, ti ravni në thoshin, mos shkeni të balta. Kur qela në udhët, zonë dalin ka gurbeti, vënshin me rap treja, e u prajsh ma mileti. Kur hini që allami, dasht ma të mdoja bojshin, ku shë bojnë me haram, ke kja zët i thoshin, po po. Nuk zgjati shumë, u bom krejt njosh, na qasi perdja e në u bom shosh. Mesën shpajat më dhoja së cëli me ndreq, në bom me i shkuve, u bom fshi i keq. Kër u shajten hajvant, shpaja u bo uk, u ndal të imi o gjakit, mo nuk u piq të buk. Ka e në do të këqije, pës duhet i shkraj, gjallit i thot babës, hajt të rau ku qataj. Për nonat e shkreta nuk thom kur një sent. Ma mërë, me bo me nanema ato, së në zënë vend i vend. Jo, gjali mërë, roju pilot vetësaj, një dit do vdese, me dit gjithë të preste taj. Sa gjepin për taj nona e ka për kund, ma mërë më sfoli e këto të japin fund. Ma para me skomje, a më kishte kënërsaj, që shte kjotë bollok, a më nuk qullon kur kush me saj. E kështu, edhe, hupi Inson Lejki, hupi Bereqeti, hupi Merhameti, u hup Muhabeti, hupi Tërbija, ungrojten e mbarja, në vend të librit, sot folën parja, e lusim Zotit, gjunahet të në i falë, s'ka njeri në botë, pa dertë e pa halë. Nuhi, Osmani nga Dërvili. Shumë furosi i brenda. Doja të ndalem edhe pak në këtë fotografi, po kalem në fotografinë e radhës, sepse jemi nga fundi emisionit dhe unë duaj që ti komentoj. Ishte një kënaqësi, por dhe ka shumë furosi i brenda. Pse? Kanunin e Leg Dugagjinit. Zotit e im, paktën, mua më krijohet për shtypja si shqiptarët luftojnë për të qenë pjesë e institucioneve, por nga ana tjetër janë ata të parë që pastaj gjejnë mekanizma për të mos qenë pjesë e mos i respektuar institucionet dhe ligjet. Ndërkohë që kanuni i Leg Dugagjinit, sa ligjet pashkruara, edhe në momentin ndjerë në gjetje, kur duhej, t'jepe jeta, ajo bëhej, bëhej, respektohej. Qëfar ju ndodhi shqiptarëve? Rënje sistemit të vlerave, shqiptarët i përmbysi. Deri në ngritjen e këti sistemi, deri në ngritjen e vetëdijes qytetare, deri në ngritjen dhe në ngritjen e ndërgjegjes të pastër që ta breje shqiptari, që ta kuptojë realitetin, atër lirish mund të themi se neve në kohën e monizmit nuk kemi qenë pjesë e sistemit. Nuk kemi qenë kur tem pjesë e sistemit. Kemi funksionu, kemi marrë rroga dikushi në Kosovë, ka qenë në gjykate, në komunë, në me radhë, këtu në Maqedoni, jo, s'kemi qenë të përfshire. Dhe, kur erdi momenti që të futemi në sistem, në duke është si kur jemi shkrirë të ato dhe nuk është ajo e jona. Ikja e përgjegjësisë, sistemi dhe institucionet kërkojnë punë ekipore të ekipimit, ne nuk kemi ditë të ekipohemi, neve kemi qenë edhe në sport, kemi të reguar rezultate vetëm në sportet individuale dhe jo në ato ekipore. Dhe, kthejmë në të kaluarën, kanuni i Leg Dugagjinit është më mirë një ligj i keq se sa pa ligj hiq. Ligj i maleve të Shqipnisë, ligj i kohës së lashtë, ligj kur ne ishim të okupuar, të robruar nga perandorit të ndryshme, në rastin konkret nga perandoria Osmane, edhe në atë kohë shqiptarët kanë ditën të hartojnë në ligje, të vejnë në regull. Edhe t'i respektojnë. Edhe t'i respektojnë për arsye se në kanun,
Por pas asaj që përmendim vrasjen, këtu ke bontonin, formën e të qëndruarit, formën e të sjellurit, formën e të biseduarit, formën e të respektuarit. Pastaj, ndeshkimin, debatin që neve na mungon tani. Këtu e ke pas. Këtu e ke pas edhe të rregulluar. Punë e nderit, të dië njeriu kur është i nderuar dhe kur është i shënderuar. Dhe njeriu i shënderuar si trajtohet për nga kanuj, është njeriu i vdekur. Ai më nuk përfillet. Kurse, sot, lere që nuk ndëshkohen ato që e kështë përdorin institucionin, e kështë përdorin të mirën dhe nuk mbanë përgjegjësi. Pra, lene që nuk ndëshkohen, ato edhe më tepër avancohen. I miri është i radhi këtu që mundet të depërtojë. Neve, nëse nuk dim të ekipohemi, nëse nuk duhem të krijojmë institucione të shëndosha duke ndihmuar njëri një tjetrin në frymën e asaj që thot populli, njëra dorë lan tjetrën dhe të dyja të lënë ftyrën. Pra, nëse nuk kapemi gisht për gishtje dhe duke mos shikuar i cilës partie është ky ministër apo ky kryetar komune dhe projektet të realizojnë në mënyrë të përbashkët dhe hartimi i përbashkët e atyre projekteve mund të marrë një qasje serioze për realizimin më të lehtë dhe më të kompletuar, duke mos anuar nga njëra anë ose nga ana tjetër dhe ajo që është shqiptare të trajtohet si një e përbashkët për të gjithë, kurse interesat politike dhe kështu me radhë të mbeten anësore si interesat ditore. Fatkeqësisht, ligjet e pashkruara janë ligjet që kanë buruar nga shpirti i këtij populli ose nga nevoja e hekave që ka përjetuar në të kaluar. Kurse këto të tjerët sot, që ne në vend që dal nga dal të hikim nga ligjet e malit dhe të nështrohemi civilizimit bashkëkohor, të jemi në trend me kohën ashtu sikur që është edhe bota, kam frikë se një pjesë e madhe e jona mendojnë nëse në sistem në pushtet kanë ardhë vetëm të grabisin se kur njërës ka pas mundësinë, qka të martë, edhe të shkoj prapë në të katundin të emplë ku ka martë. Nuk e din i shkriti se dalë nga dalë duhet të kryot a i muri në radhikje me tullave që të bëtë një shtëpije për bashkët e shëndosh dhe të mbetet edhe aj si një tjegull në këtë shtëpi të këti popli, të këti kombi, të këti shteti dhe shoqërie. Një rrugë për të atrasuar të këtë tjerët. Kalojmë në fotografinë e radhës, sepse ju e thatë një shtëpi, një ombrell, që do të krijoj një siguri për gjeneratet e reja. Jo rastisht e kam zgjidhur këtë fotografi, ku krijohet për shtypja se kemi aq shumë potencial të këtë rinjtë, dhe energji e cila nuk arrin të kanalizohet ose shfrytëzohet në mënyrën më të mirë të mundshme. Një pasuri që nuk e kanë edhe shtetet evropiane. Lashtësia e një populli është laramania e mënyrave të folurit që ne kemi një pasuri të madhe. Laramania dhe ngjyra e kostumeve që ne kemi një pasuri të madhe që nga malësia e madhe Shqipërisë deri në jug të Shqipërisë dhe në çdo sa kilometra varen ndryshime radikale si në kostum, si në të folur, si në të kënduar, si në rite dhe zakone. Këtu jemi në Saraj, në komunën e Sarajt, në festivalin ndërkombëtar që organizon kjo komunë, në një tref prej ku i kam prindërit si baban dhe nanën, dhe këtu kur kam shkuar e gjeta shpirtin tim pak më të lartë. Dikur në ish Jugosllavi funksiononte KPZ, Bashkia Kulturë Arsimore, e cila një vit përpara i çonte aplikimet dhe vitin e ardhshëm të bënte bodimin e pikave, të ndante pikat se çka këtë realizuar si pas planifikimit që i kishin dhe gjithmonë drama ishte me më shumë poena, pas të vinte valdja me koreografi dhe kështu me radhë, dhe sa pika kishin të realizuar, atë shumë jetë në ndashin për vitin e arshëm që të vazhdojnë. Në vitin 1996,
në Parlamentin e Republikës së Maqedonisë kanë kaluar dy drejtori, Drejtoria e Kulturës Shqiptare në Suazat të Kulturës, Ministrisë së Kulturës dhe Drejtoria e Arsimit Shqipe në Suazat të Ministrisë së Arsimit. Deri më sot këto dy drejtori vetëm që u miratuan me ligj nuk kanë funksionuar fare hiç. Qëllimi i asaj kohe ishte që Ministria e Arsimit, ajo Drejtoria e Arsimit të luajë rolin e Këshillit Pedagogjik dhe ato të bin vlerësimin për votimin e librave dhe kështu me radhë dhe eliminimin e ca gjërave që sot i kemi probleme dhe në aspektin e kulturës, Drejtoria e Kulturës Shqiptare, të jeste shkopi ose të jeste dirigenti që do të veçonte cilës shëshni do t'i ndajmë kaq pika nëse realizojnë në këtë vallë se këtë vallën tjetër e kanë të tjera dhe ndalë nga dalë të pasurojmë të gjithë nga pakë dhe të kemi një qendër nga e cila qendër neve do të fillojmë të rreshtohemi, të organizohemi, të planifikohemi dhe të mishnohemi duke në fund mozaiku të dalë i tërë. Për momentin, fatkesisht, shoqëritë kulturore artistike mundohen me thoj, me gjersën e vetë, të mbijetojnë, të vazhdojnë ruajtjen dhe kultivimin e vlerave artistike të asaj që është kulturë shqiptare. Nuk kemi ndonjë plan strategjik nga ministrit përkatëse. Jo s'kam mbështetje, mbështetje ka. Kemi në të kaluar një traditë shumë të hidhur, shumë projekte që në ministrit i ndanë paret e qytetarit, u a janë dhënë shoqatave të ndryshme kulturore për realizimin e projekteve, ato pare janë marrë dhe projektet nuk janë realizuar. Arsye ka qenë se kanë qenë mjetet të pamjaftueshme, por ato që u morën mbetën në xhepat tona, i kemi harxhuar për kafe dhe të tjerat, dikush, tja, sikur dje për një javë që ankoheshin se nuk janë realizuar qëllimet e tyre, ose Ministria e Kulturës nuk paska nda buxhet për këtë projekt. Po mirë, 50 vite nuk në është nda asë një buxhet neve si shqiptarë. 50 vite, ja ku i kemi tash edhe kuajtë dhe luanët që du të prishën dhe të shkatronë dhe cardushanët. Kjo është politika shoveniste për 50 vite të tëra që neve si shqiptarë nuk ne mundësuan që të dim të ekipomi, të kemi juri tonën, të kemi këshill artistik, letrar dhe kështu me radha të paguar ose të sistemuar nga Ministrit përkatëse, që të mundemi të orientojmë, të planifikojmë dhe këto në mënyrë të sistemuar të realizojnë projektet që në fund të do të dalë një thesari, një pasurie për bashkët e asaj që është vlerë dhe kulturë shqiptare të pakte në Maqedoni. Kalojmë në fotografinë e radhës. Ako më ka? Daim, ju thatë se duhet dije për të orientuar gjeneratat e reja. Si ta gjejmë atë dije ku bibliotekat, fare pak, mos themi pothuaj se as pak, dhe gjithë një më shumë janë të zbrasta nga të rinjtë. Mund të bëhen ata të ditur, pa mësuar? Do të ishim sui generis, do të ishim një shpikje e re në bot e në vasion, nëse dikush mendon se mund të bëhet i mençur, i ditur, pa mësuar. Në traditën, në i përkasim besimit islam dhe në traditën e të folurit ton, kur duheshim dikush të në bëzen besë, bia jon ishte për Kuranin. Si katolikur kemi qenë dikurë, dejen vetanake, kanuja nuk e përket. Kanuja e njefë, ben me dorë në gurë, në bëtën është guri me tre birët të vrimat e saja, ose guri i kishës me qafa, por, një nga betët të betorit është dora në libër, dora në Injilë, dhe të muslimanët dora në Kitab. Por nuk është libri, ti nuk mund të jetosh. Po more të lexosh një libër të Sokratit, ti je kthy 2000 vite mbrapa. Po more të lexosh një libër të një tjetër poeti që ka jetuar 3000 vite më përpara. Ti je në jetën tënde nëpërmjet bisedës, komunikimit
me anë të librit dhe asaj që aje ka shkruar në atë kohë, ti ka dhe një gjatësi jetës tënde. Ti ka zgjeruar jetin tënde të shoqërisë, të njohurisë, të historisë, po mbyllë sytë duke lexuar, ti fillon edhe të bësh një regji, një skenar, ashtu vetë shef përshkrimin dhe ti modifikon, planifikon e shif, të tamam, i bën një regji si kur ti është pjesë e ati civilizimi e se kohë. Ndarjet dhe mos leximi i pastër neve në ka bërë dëme në histori. Është libri, ajo që në mund është libri, ajo që krijon universitetin, dhe ajo që do të krijon universitetin, nesër të krijon kryetarin e shtetit. Pra, nëse neve nuk e prekim librit, kot që kemi universitetin, dhe asë njëherë mos ndrojmë kryetarin e shtetit, si për ne, dhe sa për si figura, kemi pas edhe Sinan Hasanin, që kur njërë s'ka qa kokën për shqiptarët, por do të kisha vequar për hak të librit dhe përmenda atë, a do t'i theme dhe ca fjalet të Hafës Ali Korçës në librin e ti Historia e Shenjtë dhe Katër Alifete, botuar me një marsh të vitit 1931 në Tirana, ku mes tjera shtotë, për ka qenë kohë e Zogut atërë. O Zotë, mbrona dhena, Zogut fali shëndena, të na mbrosh tiparina, poptit fali diturina, se pasuria me e madhe një populli është diturie e ti, dhe pas të i shkonë. Eja mumini vërtetë, kap nga ki liber një fletë, let jetë ku të jetë e let tonë si të do, beso Perëndin dhe Muhammed Arebin. Më e madhe mrekulli i erdi Kurani, aty mbështetë e tek li imani, se fenë që soldi Ademi, edhe atë gjithë sot kemi, as pak ndryshime nuk kanë pas fetë, ndryshime ti kemi bërë vetë. E si besojt besimi? Si Ademi, Ibrahimi. Si besojti Musa me Isana, dhe Muhammed Mustafana, të ishin këto gjallë, do të ishin me një fjalë. Ashtu dhe ne besojmë, njerën kiamet do të vazhdojmë. Jemi krejtësisht në fund, zoti Daim. Libri është shpikja më e madhe e njerëzimit. Megjithatë, cili është libri juaj i preferuar? Le të jetë kjo edhe si dziglim për gjeneratat e reja, për të nxitur të lexojnë. Çdo periudhë kohore e jetës së njerëzit, çdo fazë e pjekurisë, njerëzit ja imponon në librin e dashur të tij. Në kohën parashkollore ishin albumet me fotografitë, një pjesë të zoologjisë, një pjesë të sportit e kështu me radhë, që nëpërmjet fotografive kishim atlaset që i regjistroshin punën tonë. Abetarja gjithmonë është libri numër një i çdo fëmije, por fëmija është engjull, është shpirti i çiltër, akoma i padjallëzuar në atë fazë, dhe ato libra mbeten në imagjinatë, mbeten pjesa e shenjtë. Më vonë do të vinë lektyrat, sidomos e kishim Mujën, Omerin, se cilim ato të vetat. Kanuni për mua është një libër jashtëzakonisht me peshë dhe vlerë për të kuptuar një realitet të hidhur të kove të vështira që të mundemi pastaj të bashkangjitemi kohës e cila në pret dhe që neve e shkelim e jetojmë dhe e frimojmë dhe të jemi në hapë. Hafës Ali Korça, si një mësues, ndërmësuesit e parë në hapjen e shkollës e parë shqipe në Korça, si njëri persekutum më vonë, si njëri pendës, fjallës së shkruar, i cili nuk diti të bëj dallime dhe krahasime, që ishte frim e parë e pastër së bashku me fishtën, të cilët në ratë të parë deshtën shkollimin, të dy folën për shkollimin, deshtën njerëzimin, deshtën po abetaren të kemi të unifikuar, që të përmes një abetare të unifikuar të kemi dhe të rurin unifikuar, të kemi dhe shpirtin unifikuar, që të mundim e nesër të kemi dhe shtetin e bashkuar. Dhe këto libra, këto shkrimet të këtyre poetave, që nuk mundim t'i daloj asnjëherë,
ma vonë do të vijë dhe kemi të atë frashëri, që është një pjesë e asaj që ne kemi vazhdimësi të ideologjisë familjare të balit, njësoj, bashkimit, pra, cili do liber, në cilën do gjumë, preke njëherë, se ditë të shoqëron dhe ta bën kafen më të lezishme se çdo tjetër. Dhe të haporta tjera. Haporta për jetën, për gjeneratat, edhe për komin barë. Zëzidejmë, ju faleminderit që ishit pjesë e këti emisionit. Shpresoj që edhe shikuesit edhe ju të kemi kaluar çastet të mira dhe të ja kemi arritur qëllimin me shpresë që edhe në të ardhmen të takohemi përsëri. Shpresoj. Ndërkohë që juve telespektatorë të nderuar, ju faleminderit për vëmendjen me cilën na ndoqët. Shihemi pas një javë.